Mes dhimbjes së vdekjes së djalit e pamundësis për të qenë pranë ti, baba i Klajt i Bitrit apelon për ndihmë. Kthimi trupit të pajet në Shqipëri është thirrja e vetme, dërsa shton se djali tjetër është vetëm 18 vjeç. Mamua vllai tha, "Durtë mia, mamua më tha." Edhe ai është 18 vjeç edhe po i përballet nëpër komisariatet e policisë italiane, po i përballet nëpër funeralet e tij, po përballet. Është i vetëm, mos ka mundësi që të ikim, s'ka mas pasaport, asnjë gjë nuk ka mundësi, nuk ka, nuk mund të jetë zgjidhje të ikim me makinë, hasë pa paguin makinën ka çfarë them, 2-3 ditë ikim, gruaja akoma nuk e di, po e mbajmë nëpër spital, po e mbajmë me garjet. Po e mbajmë që nuk e di që fëmia ime ka vdekur, dhe ajo kam dalë jashtë që mos të flas brenda. Edhe kur qaj mbytyra, pa e kuptuar gruaja që edhe më thotë, më çonin në Itali, thotë që të ngre çunin kem.